Çdo gjë tjetër në jetë, edhe lëri i durrës, nisi me hapa fëmije. Hapa të cilët na mundësuan të gjithëve të ecim. Kur e nisëm këtë sfidë, ishim fare të vegjël. Unë vetë isha 18 vjeç. Arnoldi ishte 16. Gjojana ishte 19. Një grup të rinjsh, jo më shumë se 20 vjeç. Kur them këtë fjalë, më vjen ndërmend organizimi i Unipar në 14 shkurt 2013. Moto e së cilit vazhdon në ndjek edhe sot. Një lule për më shumë dashuri. Pa e kuptuar, ajo datë shënoj për së cilin nga ne vendosin e tullës e parë në murin e shtëpisë sonë të madhe. Do të shihni se në vitet pasardhëse, progresi ynë ka qenë tepër i madh. Por kjo datë do të mbahet mend gjithmonë si misioni ynë i parë, i cili na hapi rrugën drejt sukseseve të mëdha. Sfida e radhës për ne ishte organizimi i konventës rinore Durrës. Pavarësisht se eksperienca na mungonte, ishte besimi tek vetja dhe njëri tjetri ai që na bëri të jepni maksimumin ton. Mbas një pune të madhe, ishim të gjithë shumë të emocionuar tek tashinim çdo mund tonin të konkretizojë në datën 9 mars 2013. Kur plot të rinj i besua nismës ton duke u bashkuar këtë aktivitet rinor dhe duke na bindur se rruga e marrë ishte ajo drejt suksesit të padiskutuar. Nëse do të më duhet të numëroj sfidat që kam kaluar në LRI, pa dyshim do t'ja filloj renditjen me ditën e parë kur u përballa me strukturën, të cilën ne e ndjekim edhe sot. Në fillim, asnjëri nga ne nuk e kuptonte. Na dukej e pamundur për t'u realizuar. Çdo gjë ishte kaq gjithë përfshirëse sa nuk kishim besim se mund ta sillnim dot në jetë. Por befas, në morinë e këtyre pikpyetjeve, e gjeta veten një ditë duke shpjeguar po të njëjtën strukturë për të rinjtë të tjerë të cilët ndërkohë i bashkoheshin nismës sonë. Nëse do të më pyesni si u ndjeva, mund të them se jam krenare që jam rritur në mes të këtij procesi. Ndihem më e përgjegjshme dhe më e ditur. Struktura në vetvete konsiston në ndarjen e përgjegjësive konkrete për çdo këndë. Për zgjodhëm dy koordinatorë për çdo qendër votimi, çdo rajon dhe çdo lagje. Pra e thënë shkurt, ngritëm një sistem me 500 persona ku dinim me eksaktësi se kush përgjigjej për çfarë. Një sistem që na ka ardhur në ndihmë gjatë fushatave, organizimeve dhe çdo vështirësie që kemi hasur. Një sistem që na bashkoi duke na bërë një. Për të qenë sinqert, edhe unë si shumë të tjerë në fillim nuk isha e bindur se kjo gjë do të funksiononte. Frika ime shtohej kur përballesha me zërat skeptik të cilët e shihnin të pamundur misionin tonë. Mbaj mend shtabin qendror të asaj kohe, me një mori njerëzish që vraponin nga çdo anë. Pirgje letrash dhe printimesh pafund. Por gjithashtu mbaj mend se përpos presionit të arritjes së qëllimeve që i kishim vënë vetes, ne asnjëherë nuk harruam të gëzojmë. Si të rinj plot energji që ishim. Vijuam me organizimet e festave rinore, u bënin për zgjedhjen e kërcimtarëve më të mirë. U bën 6 festa të tilla dhe unë bëra pjesë në urinë për zgjedhje. Çdo ditë për ne ishte e mbushur me përgjegjësi të reja. Gjatë fushatës së vitit 2013, dita niste me takime në zonat ku ishim caktuar. Më pas në shtabin qendror. Dhe çdo pasdite një pjesë e jona ishte pas kandidatëve në takimet që ata zhvillonin. Për muaj me radhë, çdo javë kishte një event të ndryshëm. Më në fund dita e zgjedhjeve erdhi. Nuk kam ndier ndonjëherë frymëzim më të madh se përpara se çdo gjë për të cilën kisha punuar dhe isha lodhur, mu shpërblye me besimin dhe vlerësimin e të rinjve që na votuan. Që na dhanë shpresë për të vazhduar, për të përfshirë të gjithë së bashku në këtë rrugë të qartë drejt të ardhmes. Ishte dita kur jam ndier më krenar për veten dhe miqtë e mi. Deri atë ditë, mendonim se sfida jonë me veten ishte dita e zgjedhjeve. Por realiteti ishte se ato 6 muaj na kishin ndryshuar ritmin e jetës. Dhe sfidë për ne tashmë ishte të riktheheshim ditëve të zakonshme. Fushata na mësoi të përjetojmë çdo gjë intensivisht, të jemi aktiv, të rrethuar gjithmonë nga situata që kërkojnë zgjidhje. Dhe pikërisht këtu
se cili prej nesh filloi të pres në padurim projektin e radhës. Sepse tashmë, ne nuk ishim më thjesht disa të rinj. Ne ishim një grup aktiv dhe me pritshmëri të mëdha. Pavarësisht se aktivitetet nuk shteruan asnjëherë në LRI dhe ne ishim gjithmonë pjesë e shtabit dhe organizimeve të tij, secili nga ne priste me padurim të angazhohej sërish me diçka të madhe, që do të na përfshinte totalisht, që do të na jepte mundësinë të ishim pjesë e themeleve të së ardhmes. 2 vjet kaluan dhe viti 2015 na solli sfidën e radhës. Kjo fushat na gjeti të gjithë të përgatitur. Tash nuk kishim eksperiencë, motivim dhe besim tek aftësit tona. Zgjedhjet e 2015-s na mundësuan të ndikojmë në përzgjedhjen e kryetarit të bashkisë Durrës si dhe anëtarët e këshillit bashkiak, duke na bërë pjesë të vendimarrjeve në pushtetin lokal të qytetit tonë. Në këto zgjedhje arritëm të marrim 22.442 vota. Ndërta shumë ishin të rinj të LRI-së, të cilët besuan tek ne duke na bërë krenar për veten dhe të gjithë ata që në mënyrë të palodhur punuan me ne. Kjo fitore na përkëdheli të gjithë. Pasi në çdo hap të sajmë kemi qenë vetë ne. Kjo fitore vinte me kontributin e LRI-së. Pas zgjedhjeve të 2015-s, secili nga ne kishte objektiva personale. Ardi ndoqi prirjet e tij në fushën e sportit. Joy vazhdoi magjistraturën. Juli përfundoi studimet e larta për muzikë. Por përpos synimeve personale të secilit, ne nuk harruam asnjëherë të takoheshim darkave me njëri tjetrin për të biseduar mbi familjen tonë të madhe. Në datën 31 maj 2016, zhvilluam zgjedhjet për kryetarin e LRI-së Durrës. Si pas parimit një antar, një votë. Ky parim zbatohet për herë të parë në Shqipëri nga LSI-a, që prej zgjedhjeve të kryetarit të saj në 6 shtator 2004. Në këto zgjedhje, unë isha pjesë e 480 delegatëve që shprehen vullnetin e tyre në përzgjedhjen e kryetarit të ri të LRI-së, Arp Shtylla. Në mars të vitit 2016, filluam procesin e antarësimeve në LSI. Ky proces na bëri të mundur të tregojmë përsëri forcën tonë, e cila bazohet në filozofinë e ekipit. LSI rritet çdo ditë e më shumë. Hapat tona do të jenë gjithmonë gjurmë për çdo të ri do të shkojë drejt karrierës politike. Besimin që ju na dha dje, sot ne ju përkthejmë në forcë. LSI na bëri të kuptojmë rëndësinë e një politike gjithëpërfshirëse dhe stabilizuese. Ne sot ndihemi krenar për nismat që LSI ndërmer për vendin tonë. Pra miqtë mi, këta jemi ne. Kjo që përshkrova ishte rruga jonë. Një rrugë që na lidh çdo ditë më shumë me njëri tjetrin. Duke mësuar nga e shkuara për të përmirësuar të ardhmen.